Që kusëndruar jemi sërish së bashku, kemi në linë direkte një bashkëvendës ton i cili jeton në Sloveni, bëhet fjallë për profesor Martin Berishaj. Atër, profesor, falënderit që jeni lidhur me ne në këtë situatë e krijuar dhe ne dëmë të dimë se sini duke i kaluar, si që ndronë situatë atje tek ju. Do të thotë, jeni në izolim apo po vazhdoni me aktivitetet tuaja, me punën tuaj? Mirëdita të gjithë dhe mirëdita sparit gjithë shqyqyëzve të TV Borili, po naturisht na jemi të mushilun, ashtu si që ka dhënë Instituti për Shëndetësi Publike këtu në Sloveni, është gati jave e katërt, këtë javës e katërt, dhe naturisht në fillim ka qenë pak problematike, sepse vjorit një ndrua, kishe kohë me fjetë, ka tri herën ditë, e kështu me radhë, pastaj do të mund qua me punu. Pas dy ditë, është tri ditë, është e kemi marrë vetën, basi që edhe punët duhet të vazhdonim, derisa shteti organizua për të ba edhe mësimet në distancë, kështu, tash kohën e funit, naturisht kemë fillua me e një vetin, njajtë si që kemë qenë për para, dihet se kur i ke orë të mësimit, dihet se një pjesë të ditës duhet mu marrë me mësimit të fëmijëve, ne që punojmë atë firma duhet edhe me punën tonë, kështu që është të kemë ra në këtë ngujim, mëndoj se punohet ma të ebër, ku edhe unë, në është të është edhe një gjajë mirë kjo që në ka nëvë. Atërë si po funksionon kjo mësimi në distancë, të orët online, ta vështirë bështë që të organizohet, që të prezentohet? Naturisht, mësimin distancë funksionën ashtu, existon një aplikacion i cili është në kuadrë të universitetit dhe të Ministrisë e Arsimit të Slovenisë, i cili vazhdon mënyrën e të vijumit të mësimit, që të ishte mësim fizikë. Janë orët e caktume dhe naturisht nga që japën në shumë universitetet e ndryshme, nuk në kara bashkështu në zveh që thonë në malëson. Mirë po si regull është timësim mjaftë cilësorë, veçanërisht për nëzansat e shkollë cilësore dhe të mesme është maksimalisht i mirë, kurse për universitet është krejti njajtë. Atër, ne dojmë të dimë se si një duke kaluar këtë ditë përveç kësaj pjesës të procesit të punës, pjesën tjetër që duhet të jemi të izoluar, si për shfrytëzoni? Mirë, do me thonë, familja, jam të gëzuëm që më kaluat e shpia zjo ditën. Unë për ndryshe, di mirë shumë të gatuaj, edhe jam të i fascinuar të e shpiz me atë qeshti, po si do qofë. Kemë një jetë krejtësisht normale, sa mund të thuhet normale mërënda 4 mureve, mundësia këtu është e tjilë që mund të lëvizët pa asni problem. Natyrisht, nëse shkohet në qendër, duhet të keni masken, dorëzat e kështu në radhë. Mirë po si regullë këtu, popullë e ka marrë me shumë seriositet të qështje. Edhe të ju falemderua edhe disiplines se qytetarve, është arrit që këtu në kufime Itali dhe Austri, që kanë qenë shifrat e mdhaja të infektuarve, në Sloveni, diku prej 35.946 testime që janë bërë, janë vetëm 1.200 persona, 1.220, si pas informacionet e të funit, personat e cilet janë në përkujdesjen gjithësisht që kanë dalë pozitiv, 56 prej tyne kanë ndrua jetë, mirë po lakorja e infektimeve ka arë dukshëm edhe u sheshua, ka arë deri në një situatë që brenda ditës, brenda 24 orëve, ka në krejtë Slovenin, diku 7 apo 8 infektuam, në bitë gjitha, kjo është tonë një vullnet të mire dhe të qeverisë, cila
ditët dhe të fundit, veçanarisht pas festave të Pashkëve, që është shprit ndoshta edhe një ngritje e për fat të mirë ka psua një radhje, është menuar për shlirim të masave, e cilat janë shlirimi i masave. Këtu s'ka qenë kur të mbyllura shitoret, kur është shkuar shitore, është dashtë ajo distanca fizike të mbahet 1.5 metra dhe rinë 2 metra, kanë qenë të hapu në apotekat, ambulancat kanë funksionuar në atë mënyrë që kanë komunikuar me njëri tjetrin në mes telefonit dhe për çështë kemi pas ndonjë nevojë ata mbasi që këtu sistemi i sigurimeve sociale është ndryshëm nga ne atje poshtë. Dhe nëse është dashtë në një recept, ata të kanë thonë në ora kaq e kaq, do shkoni me kytë e kytë apotekë dhe do t'i merë një bardhat, dhe aty natyrisht është përcaktua koha që mos me pas as pak të lovija për gush. Në shqitore, buk pjekë se kështu hyhet njën nga një, më thëmë nëse një hynë në shqitore e pret tjetën që të dalin e kështu më rrath, njërë po nuk ka pas në një panikë theksuar, me panikë a theksuar në ka qenë ma për si efektin e si globalizmit, ku disa e kanë kuptua virusin korona si lojna fillimisht, pastaj kur e kanë pa një gamë të zhvillimit të saj, të përqendrimit të saj, pak në një fluks më të madh, ata kanë filluar të kuptojnë, mirë po atër ka qenë vonë. Këtu është marrë me një seriozitet të madh, fatbarësisht në atë kohë dhe qeveria në Slovenia është ndryshua, dhe e kanë marrë në qeverin të janësha i cili e ka një përvojt shëmbullore të organizimit në situatë e krize, dhe Slovenia, do më thonë, gradualisht ka filluar të dalin. Mirë po, edhe sot ishte një lajm shumë interesant që edhe këto masat shliruese do t'jenë me një intensitet më të ngadalshëm se sa më ndohet, sepse nuk është çështja se po dalim jashtë dhe tash po tërbohë në të gjithë, mirë po me një disiplin, me një organizim, do të i kalohet edhe kjo situatë, me gjithë se personalisht në që nuk do të i kalohet aqë shpejtë se sa në ndohet. Por si pas mendimit tuaj, se si ndo ndikoj kjo situatë në të ardhmen, apo cilat janë ato anët pozitive, apo negative nga gjithë kjo situatë? Në fakt, çështja pozitive e gjithë kësaj, sepse gjithë jemi ty një gjua fjallë këshia, ka në ka nëvë, më zëmë okej, që e kështu më radhë. Në fakt, nuk është ashtu. Ka nëvë një qështje që një ndryshu shua konteksti social, jemi këthyë familjes ma tepër. Jorë se ja kem pa këthyë shkinën, po fakti se njërët i jetuëmit ka qenë ma dinamike. Këtë dinamizm, natyrisht, është shëndruar në një konstancë. I herë mëra në 4 mure dhe pastaj në njërën e ndryshimit të sistemit qoftë edhe shëndetësor, qoftë edhe politikë. Dhe mbi gjitha unë e shohë këtu se me sa përkujdesje e vogël duhet të nënshtrojsh, të disciplinojsh një popullësi tanë prej një amikut që nuk e shef. Tash, sociologët e politologët e kështu i kanë edhe kontekstet e veta që thonë që është një zhvillim i një globalizmi totalitare e kështu më radhë. Unë personalisht mënoj se mbas kësaj që ka nëllë në rafshin global nuk do t'jenë aj dinamizëm jetës a kështu si që kemë menua, si që kemë jetua dhe si që është dëpërua. A do të ndodhë ndoni rëndiri ekonomik apo do t'jenë një qështje jo jona po atyne që i përcaktojnë kornizat e ekonomike, në bitë gjitha, mënoj që e pozitivja për e kësaj është se do t'kemë matë te për kohë për familje, matë te për kohë për njën e tjetërin. Në shumë interesant me këtë kohë të ngujimit apo të vetë izolimit, si shquhet,
kom pas telefonata prej miqve të cilët kretë ko pa harrua që egzistojnë apo pak, dhe një vullneti math për ditë se si jam, apo unë kur i kom thirë ata. Pra, është një interakcion pak maj ndryshëm se që ka që janë deri tash. Jo pëse nuk dëshëm ti me ndigjo, dika, po për fakt se në kohë të shpejta, dinamike, thjetësore, ki harru me thirë ndoshta edhe vlaun apo dika. Pra, është një prafri, është një solidaritet qoftë edhe në distancë, një çështje pak më humane, ana do të na humanizojnë shpirtin, unë besoj që po, e çka ka negative për kësaj, natyrisht rrjedhat ekonomike dhe se bajnë të vetën, veçanërisht në vende ku ekonomia nuk është e zhvilluar dhe gjithë çka është mbarë prej një sheme sociale apo një sheme administrative të shtetit që i ka vendosur këto parametra, tregon qartë edhe një çështje tjetër, sepse kjo mënyrë e jetimit do të ndryshojë, fillimisht do të ndryshojë sistemi shëndetësor, do të ndryshojnë ato parametra të cilët janë më të nevojshme, të cilat janë pasdore gjatë gjithë kohës. Edhe do të ndryshojnë edhe botëkuptimi i asaj, me gjithë edhe këto mjetet globale, edhe mjetet të cilat në mundësojnë një komunikim të tilë, si që kemi edhe sot, fatbarësisht ekzistojnë dhe mbi gjithë këtë fatbarësi është që ata puna lenë të gjallë në mënyrë të komunikim. E mbi gjitha, që ka në bedloj se do të ndodhë për e kësaj, do të ndodhë, do shta edhe kur gjallë, natyrisht. Mirë po, unë personalisht mënoj se do të vendosën parametra tri për një sistem tri mendor, sistem tri të botëkuptimit edhe bitë gjitha do të ndryshohet jeta që ka qenë deri dje e tiju. A jemi mësua? Po, natyrisht jemi mësua, për shemë unë e kom pasë ditën e shpëndalme, dikur ashtu që ke shkon fakultet, ose ke shkon në shkollë, ose ku dhe që ke shkua, dhe vetë një qështë i ka qenë me shkon me pini kafe, me një shok, nuk eksiston. Tani në fakultetet tona kanë eksiston, ka përbojnë edhe kafe virtuale, takohën me shok, kështu me në formë virtuale, mirë po ndryshe do të bëhet gjithë qka. Edhe pse, një moment kur të hapën gjitha mundësit në qenjë njërëzorë është me harrua të keqen ma shpejt se që mendoj. Edhe nuk është e keqja ajo që të i harruhet e keqja, po në këtë keqja që duket si e keqja në fillim, është një e mirë, sepse jeta vazhdojnë. Atëherë, përveç fakti që është duke na interesuar se si janë duke kaluar kohën bashkëvendësit tanë të cilët jetojnë jashtë vendlindjes së vetë, besoj që edhe ju jeni të interesuar vazhdimisht se si jemi duke përballuar edhe ne këtu situatën. Besoj se jeni të informuar, po do dëshiroja një mesazh tuaj për të gjithë ata të cilët janë duke na ndjekur edhe posaçërisht edhe për studentët. Natyrisht, unë jam tejet i kënaqur me mënyrën se si është menaxhua kriza e COVID-19 në Malsi. Unë në një status një ditë kom shkruar se vetëm popujt e civilizuar janë të organizuar, e malësorët vërtet po dinë me u organizuar. Nisur nga mediumit të vebojnë, por mbi gjitha dhe nga administrata e komunës Tuzit, po të regon një generatë e re e malësorëve të cilët nuk janë balafaquar me krizat e tila, se po dinë me organizuar. Dhe unë nga këtu dua spari të i falenderoj gjithë ata vullnetarë të cilët e kanë sfidua edhe jetën e vetë për të një mua malësorëve, bojimi të cili në mënyrë konsistente e ka lajmrua gjithë aktivitetin e atyne, i ka ndërgjithsua malësorët dhe administratën e komunës e kulturës që është duke bërë një punë të papamë. Studentave u thëmë që të rrinë të shpia dhe të mësojnë se në shpia mësohet ma letë. Koha për me dalën kafe
do t'jen qofta dhe virtuale, po mësoni se malësi si duheni. Për gjithë ata të cilët kanë kaluar në për këtë therë të COVID-19-shit u dhe shërshërim sa më të shpejt dhe këto masat të shliruara sot në Tuzë, kom dhe gjuhës që do t'jen, kam qëllot e shlirohen, mos të kuptohen si një shlirim i dhonshën prej një qeshtje tjere, po të kuptohet vetëm si form për e këthyre njërën e jetës pak më të lehtë, më ndryshe nga ajo që ka qenë, rrinit e shpia. Është lehtë thohet, sepse tash janë edhe, është edhe koha e baçeve, është koha e punëve në fush, por të mbahet ajo distancë, edhe ti të regojnë jo vetëm bashkë qytetarve, po edhe komunave tjera në Maltëzi, se malësorë dim të rrujt vetin, pikë sparit, e ty rrujt vetin, e rrujt në vëtjetrit. Kjo do t'ishtë, dhe më thonë, një mesajshimi për gjithë ata të cilët balafëquhën dita ditës, për bitë gjitha, edhe njëherë i dëshërë i shëndet ju sparit, basi që e përshë se po duke një shumë mirë, dhe po thonë që e rrujt vetin, sepse kjo virus është diçka të cilin në nuk e kemi pa më parë, është një si vërtaj e zedhë që në është dalë, në është ta do të dalin edhe në një qeshtje tjetër që kemë mu qudit në vetje dhe kemë në thonë si ka qene mujtën që në kemë rrenjë, ka qletë ose kështu më rrënë, po hajgarët në një anë, duhet t'jemi shumë sinqerë edhe t'i besojmë shkencës, t'i besojmë institucionet e shtetnore të cilët të shëndetit naturisht publik dhe mos të bijem prej e aty në mënimeve në është shpeshëve të gabuame që po kom rastë dhe me lezuat që po thonë që a peshihni se si në mbyllën malësin edhe si në izoluën. Unë thonë fatëvarsisht që malësia e ka përjetua ka ardhënat në dërgjegjet që të ruaj vetën dhe të tjerët në atë izolim. E këtë izolim duhet me shëqua vetëm si formë e largimit të përhapjes së këti virusit. Profesor, më më mbetë që t'ju falendroj, shpresoj që dhe ju të jeni mirë dhe pa tjetër që të kalujmë të gjithë sa me parë nga këtë situatë e krijuar dhe të shifëm në maksi. Ishte kësia e dhe ju falenderohëm shumë dhe të falet të gjithë dhe ndej. Shikos në ruar, ju falenderojmë dhe ju që qëndrua së bashku me ne dhe në këto momente, takojmë sërish së bashku në të tjera emisione.